Çfarë do të ndodhë pas? Sa do bëjmë? Apo do ketë një skenar gjatë pas 11-ës? Por mua është marrë, por marrë. Ka skenar që kanë bërë amerikanët për të... Se këto janë me fjellet. Po e ka hak, e ka mallkim nga Perëndia Berisha, më duhet mori lopatën, veshë kombinashtet, pastroj plevën që ka sjellë BD vet. A punon dot me 8 orë se është në pleqni? 4 orë, 2 orë, po do të punoj, nështë të mund të bënte për 6 muaj, do të bëj për 2 vjetë. E ka mallkim sepse i është pyrë karma në kurrisë. Berisha po çmonton investimin e vet. Jo, nuk po çmonton, se po e thu, s'ka mundua si jo. Po çmonton investimin e vet që është i krizës edhe basha. Pasa ne masi të lodhët që pëndorë, ku mëllat e të i lodhët. Po më po zbën dëmin që ka bërë, më po zbën dëmin që ka bërë. Po zbën dëmin që ka bërë, o petorë. E kam pytë shumë demokrat nga e gjetën, jo që e thaj të vëllit? Edhe? Doktor, thaj, se kam gjua koma i përgjigjet sinqertë, nështë taj presë ku vend. Duhet të thot nga gjithi se a historie që e kam jofë si kamarjerë në rinës, kur hyja dirje se më përshneste me dy gishta, unë që kam nga në dhejtore në ditë, duke si galate që nga tha për Evis Grezën në 96. E kam pyrë të unë doktor, ku e gjithë Evis Grezën që e vojnë deputete? I gotë shumë i mirë, tham duke të ka qenë grevurie. I thash në paqlon kopësht pa bukë, se kjo s'ka pas vitet, në ndritën se 18 vjetë që ishe 97. 9 vjetë që ka qenë 9 vjetë, ku qenë grevurie? Mirë, Belin,